Ejo, për shëndetit jam, unë jam Gjemalja dhe sëtë jemi këtë dhe në një video tjetër në kanalin tonë, pra me një video tjetër, që që keni po edhe keni lexu prej titullit, pra sëtë jena me një video tjetër, Minecraft, në fakt është ditoja e parë e jam janë kanal me Minecraft, në pra që jem të lujtë në kompjuter, kështë që mirë se vini video në re, edhe sëtë që keni po, jena në këtë me Minecraft, masi shumë a keni lujtë në Instastory, do me thonë, ma keni kërku shumë e kom qita me janis me video Minecraft me një seri, keni thonë po. Edhe sot jena këthi me një video tjetër, pra me një herë, po op shumë kohë tash sot, mas i është ideja parë, jem të dash mi mësu do sene, edhe kema me bënë është sene të ndryshme në për mob, kema me prish, kema me vra, kafsh, kom i mësu do setting sa do sene që shluat, edhe mas i për video dhe së dytë janisim edhe me frekuensë në tjera, nëse keni në ide, tragoni poshtë në komente, mësë gjareni me bo like, ma shumë se 50 like në kitë video edhe i shkum perfect. Që që unë shkojmë first person, ma fort, unë vja me lujtë në kitë luj. Ale nuk e kumë su krejt, dje e kumë installu se dajtë thash, kja nisi ka pak të amësojnë në për video. Që që një do po kjo mapa, do me thonë edhe, në kejtë mundëmi me prishku Minecraft në kumë lujtë në telefon, po në kompjuter ju. Në telefon e kumë lujtë shumë laptop në fakt, para një zdiso vjetë, te për lujtë, godi të në ditë në Minecraft. Mase e pata lënë se mu pat prish tabletis edhe qështu e pata arru gati ketë kitë loj. Shënë përshëni ja ga njësë mu bo nata qëllë shënë të e pa. Qështu dhe me thonë jena të prish ka me bo gjuhetit me një farforme crafting të kafshve. Shënë të e pa këte e kena inventorin edhe mune mi marë për shambull që qështu e qesim shpak. I këtë e marim që të së përbën me marë mërë button nuk po mëjmë me marë, aha harova që ku e kome që ka djem, krejtë që të i kena dhe me thënë këshëre shumë të ashtë edhe këto mëne me marë me që të që të mi pasën që të dy i kena kësi, një kësi edhe një kësi edhe një këni pëma, dek, shka mi thënë kësaj alo nuk jim të e nuk e di bashmirë kitë loj kështë që për ato vesh pak. Tja nisim qëtë video settings. Smooth lighting, off button, brightness, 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 options, game menu. Qa ku është të bëna pak brightness 50 që mu duk ma mirë. Dhe më thunë, mundemi me prish me qenë nëjë tunela, nëjë sen, senet ndrysh me mini farformen qëtë video ko me bo, e allë mas ne me këshyrë video tjera se që shtek. Nështë ta që ke video mundet me dollë shkurt, po kresurja video e parë është, dhe mësani nuk kena shumë ide se qa me bo. Apo janë njësim qështu tash po përjeshim, mësani kena me dollë dhe në gjuhetit të kafshve. Qërë një djem. Jem të shku gati Kate Fell kështu a verë. Kuk. Që kjo prishit ka dalë dole, këtë ju shkaj një old Minecraft player si une që e kumë lujtë para asë disa vjetë, po e kumë arru të ashtë krejt. E dhe ne dhe me thënë kjo që ish prishit që mu mi prishke nervat me një farforme. Minecraft i është shumë lujtë e cëlla o lujtë edhe ma herët për lujtë edhe sot ka që e lujtë shumë. Edhe GG, që shtu. Ja fusim e mreshim. Edhe pe anisim që shtu pe hopim një tunel, veç po prishim palidhje. Do pëthën, në këtë video kena me bush shumë sene. Edhe në video në tjetër e këshyrim. Nëse dë një edhe me kamer, tregoj një poshtë në koment. Nëse të një video në tjetër me anis edhe me facecam, do me thonë se qëtë video zdo shta me facecam. Se jam qa që për facecam type me tregu drejt. Henëm pak si fella dhe. Game menu. Options. Video settings. Options. Game menu. Qëtë e lëshina?
Shari veç pak. Bu nas screenshot. Gabim ke çaj e pjesë. Kështu që e prej ndoshta. Crafting. Nisim pe bëna një tunel. Po, po, pja nisim dishka qëta. Uja. Ik një majmuna, i gjem ik se me. Na u kajt, na u me. Kik. A ka nëjë sen me vramër. Emo lezi, you died. Respawn o majmën. Oje, kej! Ska ma sen o vramër. Kik. Sa shpejt po vi nik një mërë. Ik më që pëti, o maj mërë. Oh my money. More. Emo Leslie was blown up. You died. Titulli i kësaj videos është Në luftë me kafsh edhe me zombi. O majmën! Ik bëmi një, o ta! Emo Leslie with you died. Shka ben në me marë kësi. Button. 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 Sen t'y besim t'u dit për kit loj veç s'kem shka bojna që kje video masin është qështë ta vrena qëta shok jo lakurik pi qësaj kard aj virus s'u nja përmen jem nëse YouTube jam e qatë me atë shajen ati okej. Që ako që këne e na? Oj, iko majmën. Okej, o djem, jom...
Paul Leslie was blown up by creeper. Are you sure you want to quit? You died. Edhe çka ka video, çka po, nuk im të di shumë me lut, me ki loj po kismet, im të imsoj, do me thon, në menaj video, edhe qështë speditje të qami ju thon, shimi në video tjera me Minecraft, edhe mësar me bo like dhe subscribe, që peace out, tëng tëng.